ta dhe ti je si na. Duam që ndryshimi të ketë vullën tonë. Mbriti, mbriti, ka erë dhvinë të lodhin, ka erë mytë në gulfati aty mbriti. Jo, që e kafe? Që ka? Dora me në bisedu për këtë vajzën që është duke nuk u lejmë rrugë që të satit. Petre, s'ka në lejmë pesa, ja? Jo, hala, për mundet më bo mediatike kjo punë. Dështë e shkon mirë shkolla jonë me qenë përgaditun për në do një prënëncim. Nuk ka probleme shkollës kjo pëtrit. Problemet asaj vajzës dhe të lashët nuk kanë qenë mërë në shkollës, apo jo? Kanë qenë. Pikrisht ajo vajzë është problemi pëse ne kemi ndërprejsh faqin, cilën kemi përnua gjatë. Si ashtë? Verona pës kishë qenë shumë gjeloze dhe ambicioze, veçanarisht në raport me Blerine. Ka bo disa sjelljet pahishme për me largu Blerinën nga shfaqja, e më pastaj mi amor rolin ajo. Njëkosisht ka bo disa vjedhi jashtë shkollës, e më pastaj ka fut përqarje në klasën e vetë. Verona pas kështë qenë përndë një shkollë politikës, një për shkollën tonë. Sakt, sakt, sakt. Ndoshta kjo është tharësia pëse është aratis. Nuk ka mujtë me përbalu presionin e shokve, dhe peshen e fajt, më sigurisht atërë kolegët nuk kanë pranohën shëqëri, dhe opcionalja, po e mund shmija, ka qenë aratisja. Mare shpesojmë që veç ka jip nuk është najsan me ama dhe ke punë, po së të që të jetë shkolla nuk ka të bëjme problemet e saj. Ne vetëm shpesojmë që ajo vajzë të kthehet në shemirë. Letë shpesojmë. Letë shpesojmë që e policia është në kërkim të sajnë. Pra, Petret, s'ka shfaqe si vjetë. S'ka. Nuk do të ketë. E, këshën pa Veronën. U? Koridor, para një një ofe. Musë po praj gore me kësësana? Jo, dje, këshën po të e kallu ku finjë shqiptar e shqiptar. E, o njerës, ljeni aj goret. Kushe dhe është gjallë në grota. Para me na, edhe ondër e këm po. Gjuna në në vetë. Hej, njerës ku është Verona? Që tri ditë kur kur se hapa. Hajgora? Jo, njerë e stens ditë, edhe familja vetë me polici është e lypë. Ue, si në ta filmat, që shduke në ato qikat, ta një gjinë të mëta. Falë, se me nuva është. E, kësi, ty që ato deshtë? Do pare mi ka bërgjë, për do vizatime që ja bëshan tabela. Për lejnë, nejse, harëje. Se mës të përmeni se po më gjitë dhe mu në ajsan po më akuzojnë që kom lidhe në ajsan me shdukin e sotë. Jo, jo, më stanin, më stanin. Në ajsë tash përpresëm të isat vje drejtori, a policia me në morë në pytje. Së përdi e që ka bëtë. E, kjo i koti ja pas ka bëhë Veronës portretet në tabelë. Me pages plus edhe me porosit sojna. Sa nuk kam fitu as një unë me këtë gjest, heqë. Ju pres një nga një në zyrën time për rastin e Veronës. Mirë? Unë nuk kam lidhje me to. A të isha që jo polic? Për shfar policja, jas nuk duke si polic. Pash ata që nuk duke njëri. E ke pasin filma.
Pishkurta nxerrin Begjin, FBI. Unë nuk kam faj që Verona është duk. Brina, nuk ma përshkruash Veronën me pak fjallë. Si, krej që i ka të klasës tjera edhe ja. Po ti e mërzit, pas asaj që ajo të bërë jave. Po, sigurisht. Brina, qëfar e shtyu Veronën të ketë atë ndjenjë inferioritetin të ideje? Nuk e di. Normal që shohë ndra. Qo këtë asë palidhje? Përshkruje. Gjithë sëherë du me ik në ndrë smoj. Ose sëherë du më rokë me dikën smoj mja hi. Shumë mirë. Shkruje. Plazha pëske ime. Unë ta shë mardhë. Lidhje s'ko me këta. E di gjithë ku, nësa rrët të veshë edhe emën dhe mbi emën. Kështu me nu nuk ishkon, kështu me organizu një ekskurzion kështu shkolla jonë, kejtë bashkë. Që ka të kujtu ekskurzionit ashtë të më tarë në këtu problemi që i ka në shkolla? Mirë ki, falë, mirë ki. Që, sa mirë që të bashkë? Hey. Këmë dashë me të rrje? Mirë, këmë zhërë, kalusë. Jo, mirëve, mirë kaluse, masi po vinë në shkollë, masi po ha bukë, masi po marë frymë, mirë shumë. Kaluse se, mu bëtë shefi shumë që të poshë. Edhe mu që të më bëtë shefi që të shumë. Ej, për emisionin tonë, fantazi emision. A ki po, a? Shikushmëria në kulmë. A, po vetë. Fantazi, top, edhe pse nështë a ishtë doshtë unë me ta realizu, pak. Halos, po gudzon, a, me gjiru. Po gudzoj, po pak si më sheftë. Po mirë, që që situata? Mirë, karo. A, ja, po shihet. Edhe ku duhet po një emision? Qa? Jem të përnu rrët një ideje, një emision, atë këse në fundi ja pak ma gjata që jemë. A, okej. Okay, emision ma gjata që ka pak muzik, pak film, pak dokumentar, pak. E përdu me pas pak edhe valzim, edhe me full për valzimi, pak edhe me pas një pikë në fillin e po. E që të do shtë anë me të qyrë që shikiti disponimin, a kështë mujtë në ndimu? Dhe parë në dorë aparqë. Se më ka dorë zoni që jem bëshdi, e shumë. E di që je parën, edhe në dorë ata. Okej, okay, po, unë jam me kohë e lirë, edhe në zonë sa kohë talentu sa dushë, kështë që më punë. A po? Një me. Urime. Sa kene fitu një punë të re. E, po. Po. Kështu që të metë një 7-8 në zonë sa, përgatit një pikë, po, pëllim, marim. Super, po. Edhe, mirë. Nice. Ani pra, su në të më nëshmarë më nga po, une i kompletoj krejt edhe hajtë kështyre të shpëtuke. Jo, son të është shumë shpetë, une jem të punu në ide, ti vish përgatit e une më ndej vi edhe klasin edhe. Okej, okay, uvo, që shtu të tisha. Në shta më s'po punoj edhe, po këfil nga pak se e ka rrën nuk e vetë la tjetër. Ne i shi, jo. Tumë, kalosh një. Profesoresh, si më kur përdohësh. Profe, a mu nga marrë me mbajtore në valzimit edhe na? Profesoresh, sot kemi vendosë mos me mbajt valzim. Pse? Për shkak Veronës. Qa ka ndodhë me Veronën? Nuk e din kërkosh ku është. Okej, okay, po më vje keq. Mirë dita.
Edita. Edita. Okej, okay, ma si këtë në vendosë, mësë me majtë mësërëm. Ulluni. Hajde. E kam një super lajmë. Na kanë bë ftesë me marrë pjesë me një krovallëzimi me një TV show. Okej, kam zgjedhur 4 çifte, 8 veta, një herë kaq, më sa ne shkojmë të ju përfshi krejtve. Jo, mu, prof, mu së më përfshi. S'tu me dalë aty unë me këty televizor. A, oh, s'mu nuk më da valzimin. Mu i me arë me bo në hejgara, në esen me këty. Okej, mu dëni më s'me arë. Shumë mirë që e dini qka dëni. Eugen? Yes. Drine? Yes. Jump? Nuk po vjana? Jo. Erisi? Erisi e shumë mendonëm. Okej, ti. Edhe ti? Edhe ju, katër vajza. Hej njerëz, ngolle. Të mbujem njerëz. Qa ko? Po doj me prezentu një ide. Pas karon me nej budolla ki këtyre. Vesh më stoni që jeni të organizu nëj party. Jo, vrësar party, si e në mojen. Koncert për të i kanë me organizu. Kishin organizu koncert për zdin me knu. Po doj me po një ekskursion. Okej, na qëta që na dhim dhe zamra, këna fol edhe me dojtore dërbajt, kështë që është një ditë në rusë në qënë e dore. Qënë? O njerë qënë e dore se për juve jemi të e bo. Na për vetë shkojmë kur dojmë. Ka po shkojmë? A, shkojmë kjo, po shkojmë në ekskursion. Ekskursion, a keni pru punët dhe të ekskursioni, a? Dikosh, dikosh, po një frejtë. Qo bërë e ullëni, ullëni në kare. Nësta... Që shene? Mirë. Po shkojmë me vokaliza, ma ndaj fillojmë me pjesë korale, këngë korale pra, okej? Okay? Jeni gati? Si e? Si e ke dorën? Mirë, mirë, po besoj që jëmë gati i më këthuj me detyrë. Pa, hajde të shuaj. Gati. Shkojmë. Së dhe njerë, prof, se deri sot mi këthejet talenti. Halja, së është gati, jo, prof? Gati, jo, mbre më supërzi. Nuk e gati, përshet që si e gati. Do është tash edhe dy fesh edhe 1 milion herë fesh do është me e ushtru ma shumë dorën që me e këthy nervin që e ki pas. Po veç prof për prezentimi më gati besoj. Ka ec prezentimi, u kryaj e punë arti. Ka ec ajo punë, u kry. Ajde se vitin jetër bëjmë bashkë diçka unë dhe ti. Edhe do është me shku urgent me ndu prap gipsin në ndorë. Jo be prof, mirë është, s'ka gjo, mirë. Nuk është mirë se të shkon dora dam pa gips. E qëtë gipsin, e të rritë forcoa dora, më pasaj këthej është në normalitet. Ajde, e mi gati për pjesët. E kondën e fundit që këtë këtë këtë. E këtë këtë karikën. Hajde, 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 pa shpejtë. Ama një donacion në arti, se? Krej.
Pastine vogël, hajde, hajde. Si më jam, sa? Së në e kushe e kam super meq. Bele gjysa. Po që fara, së fisht të vetë nuk e ka ditë. Mjep në ideve provës me kështu në mësu në ma letë në qyshë. Ja, se nuk kënim në endëm, që dhe tu? Qësë për në dhe? Provë, a kona i fanë njëre në e të lepë me mësu si qështu të letëzu, edhe së për në rëvë, për edhe sanë si në ato mojtë me. Nuk ja provë. Si do mas, nuk ja provë. Jem, pëse keni zxedhë më marrë me këtë zanatë? Paj, nuk është marrë mësëm të adashtë të këtëri. Pasë nuk është dhe të rrushme më bo atë, po. Sidomos, kur më ngonë talenti, e shtoja kësaj edhe për kushtimi. Arjane, pëse pëtonë më bo atë, po? Prof, nështë ta që kom hynë t'alla, kom mejtë. Po përëzë me bëha dhe 50 vjetë karjerë, nuk mund është më të rejkë. E ti mujë që bëqeshë, hajde. Me unë po qefin prindve, sa për mu nuk është që isha morë me këtë zanatë, po ata më kanë shty gjithë me zërë. E kini mendu me vete, kini thonë. A të bënë aktore, si kur në film, atë në aksion. Me super eroje. Dhe që të djemë, prej si keni harë në këtë lasë, që do mos ju dy, asë edhe njëherë nuk keni përfundu një dhe tyrë me përkushtin, e ta shoni. Në dy gjuna i kushtët, që farë profe, po i dekura janë në zonësat, sa ma herë që utoni, që atoni prej jetës, a që ma mirë është prej, a që ma të sukses që më bani. Përfundon edhe këtë vitë, normalisht mësën e laudën, Sis, atëherë nalën e pyten e vetën. A tu më bëhën aktor, me ndajen e mirë, për mi dhonë përgjigje kësaj pytje. A tu më marrë në me këtë profesion. A tu më marrë më artë. Dhe më përmë vjenë keqë, po. Për të mirë t'ju vënë. Në ka një mu. Nuk e ka Allah kesë. Dhe për me po sukses, dhe të me po së dhe për kushtim. Si kur ata shken starta, ke po ka 12 turë. Mshirin e përdoj, ma të punu, dhe të nashtë shtë për aktrim. Edhe kur të shën rrëpë të avonjë që kë artisti pas ka ljumë të krejtë. Ose që këta artistat marun të janë ku, jesë po ka punë, jesë po ka pare, thuk të atjerë s'po kanë ka meja mojtë pej punëve pej pare. Ose ke po kur të thirin, o artist me dhe me ku, o kamarjerë. Ose, a, ju artistat. O, artisti, po, qëra e artisti, po, qëra e artisti atje. Djem të të me pranu, nuk jemi për këtë zanot. O, shumë i vështirë. Tjere, në tha. Më ne për vetje kuptuva që s'moj me vazhdu më me këtë profesion. Qyri, studiaj në Isena, qeli në i farë biznesja, të qka për. Me u ba zati tokës e i detit, edhe Europës tregon me aprej. Mos me lanë me shqit me ble, mos me lanë me qelë kënë punë. Më falë, a për matë vogël? Këtu është skenë, për matë vogël shkom bibliotekë. Më falë. Më falë dhe? Regullër. Me u bë zoti tokës e i detit. Mos me lanë. Me shqit me ble, mos me lanë me qelë. Se po e lanë me lopë e qërë. Ju se ma gjithë në shpis, a ti në shkatë, vullo se ndori. Fane. Ej, urime për grupën e rokut. Me mu e kja? Jo, me publikun. Na jena të preshta, nuk foli mu, zdi sa e den.
Deri sa s'mujna me kun me një projekt bashk, as nuk kena qka me fol. Urime për grupen, faleminderit, urime edhe ty. S'jam u pjesë e grupet. Mos u bë kështu speden. M'fal. E di, jam tregu shumë egoiste. Dyqysh, kur se kësha besu që eqë se njere? Nuk jam, po krejt gabojnë. E vënë këm gabu, e më vjenë shumë keqë. Këm pas rruqën më të mirën. Gjdo sene kemi planifiku bashkë. Për profesion, për jetë, për krejt. A pi bjenë që tash mujna me lujtë bashkë një projekt? Normal. Qura e keqa. Se arë arti i stafën e me. Që sa shumë dash një kërë? Ti më porë, së më dhenë që shtu me të përqo. Përqo, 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 që profesoresh, qëta këmë bo qëtash, nuk po dhja me kepa jo. Shumë i bukur. Shumë bëmë pëlqen. Edhe këta përfshin koleksion në fundit. Bravo. Po njerë, zahin, anë dizajn grafik, a dizajn mode, o vlasë, që s'pe kuptoj. Qka ki për gutë ti djallë, ha? Edhe kjo është pjesë mësimit, se qika kam ri me bo koleksion personal. Është shumë sukses i madhë. Sukses? Po kush përësit bre mu te isha me kebë, kur butikat plët janë? Kush po blim piktura sot, kur galerit plët i ki. Mjaft. Nxonca, njeriu gjithmonë ka nevoj për artë, sepse arti është pjesë e pandashme e jetës. Lejeve, profesorej, se këtia ka marrë me në aktrime. Kur gjë nuk shë tjetër përveç se blerem që të ndej. A dola mirë? A mos po do me ta marrë nej pozë që tu? Falë, profesorish, pa doshje. Pa doshje? A din të qikë që me bo foto pa doshje është gjestë shumë i ligë? Ama, që të rëfën? Ama? Ku me ta jo foto? Qëka e në mërë e këto foto? Telefon të ndin? Oj, profesorish, telefoni jo personal nuk i drejt me ma kontrolu që kam. Qka je të thonë oj qik personal? Tonë këto fotot mija dhe telefoni personala? Qka e në këto foto? Fol! A dinin zonë sa me më tregu qka është kjo punë kështu, ha? A mos jetu marrë me nëjë spionosh? Fol! Qu në kopë këtë fol me mu? Qu! Fol, t'lut në këtë ma telefoni. Qka është kjo punë kështu, kalzëm? Qka e në këto foto? Nështë a vrasë të serik, profesorish? Mshelje ti. Falë më rëqik, qka e në këto foto të regëm, qka kjo punë kështu? A dini kush me më të regu qka po ndodhë këtu, ha? Për babin prejkëm po fotot. Për babin? A babi po t'bjen këtu me më fotografu mua dhe ti mi a dërgu fotot e mija, ati a qka? Po jo tujat. Po qka? Unë i posh fotot e mija këtu, qysh jo tujat? Qka kjo punë? A mëso baba e të adëru si jemi, a qka? Ha? Me qka mjevet baba jëtë? Unë e ta të rëncoj babën. Po, bre, qashtu për kalëzën i bre dhe jusës. Profesoresh, nuk t'ka fotografu vështy, po edhe neve. Halo, ma keq, edhe tjerve ju ki po foto, ha? Ha? O, jo, bre, profesoresh, po babi t'u dasht me qufat e gjithë gjësore. Ju që i ka interesu për ty, ose për najkom, po u dasht me ditaj ku jë mëne. Ha? Tash po kuptaj. Dhe me thonë, ti ki bo diqka më shëftë, a? Në zonë sa. A po e shihni se ku më rrinë mos besimin familje? Së shtinë me u bo spion, së shtinë me bo gjestet pandeshme, gjest i pandeshme... Po qako me bo mërë në qako pajë! Nuk ka raport ma të komplikunë se prindë të fëmi. Qoja këtë telefon
edhe rej aty me ta, mos të më poqërave të para klasës aty. Profesoresh, po? Drejtorin tha me thirë kur t'i shko. Vazhdani ju. A i tregu të jone, a? Jo, si kemi tregu, s'di qka pëtëm. Sigur, ta? Po. Hajt. Qështë e dohen? Mirë i pëlqen. Te i për dhugra. Një me te që a ki kunder dizajnit modës? Që a ki kunder? Na shumë bala kun kunder se na ki lodhur të skica. Për një me a, halo ma shumë ka me të lotë qëtash. Jëm të e bo një koleksion që ka me pas edhe për meshkuj, do me thonë kostumet kanë me qenë me elementet njajtat të femnës edhe të mashkuj. Veç pak, fustan për moshkuja? O jo, nga mdan. Te, Blerina ka me vish një fustan me elementet njëtat me kostumin ton. Pse temen? Pse te dhe Blerina kene me mshirbu mu si model. Model për të ukla unë ha i gore, për bëhë na hecë në rëzbaj. Kime modelu s'ki qane. Harrane, mërë. Cis. Rish? Drejtarë, më paske të thirë? Jo, po shumë mirë që jartët. Urdo, urdo, urdo. Po, më më thënë... Ska, valjur. Dhe gjëmë, profesoresh, kërë të mendu me organizu një ekskursion. Ekskursion? Po, me shku na, po ndoj, në zonësat, na kolektivit, të gjithë shkolla, në brejdetin shqiptarë, dikon. Shumë mirë. Dhe po, ta nevoj me konsultu me dikon. Ide shumë mirë, drejtarë. Apo, e vëmë po mendoj që shumë ide e mirë. Shumë mirë. Hajdo, në vajz. Kujtë është kjo ideje tash? Kushe përësiti këtë kafe? A nuk e djenë të ishtë transportin e bona. Falim deri shumë vajzë. Më falim për pëngjesën. Urna prasërish, pije. Jo, nuk është për mu. Mene nëse për ju është prasërish, pije. Jo, pije një, nuk më pije. Pije! Ooooooh, me dhe një kafe për mu, falim dhe shumë vajzë. Profesoresh, falim dhe për kafe. Nuk i kom porositu në këto kafe. Jo këtu, e di që nuk i keni porositu, as jo, as son, por... Po flasë për... Për qëka? Falim dhe për kafe të përdiqme. Po... Zotër, po mje mare. Më së po lutë. Ska? Pije, zua, zua. Pije. As për pafë nuk është kjo me ato që me sjellë në ju. Pra, profesoresh, ideja ekskursionit po ju intrigon edhe ju, apo? Se me ndova me shku në bretet, unë dhe ju. Para, bela, profesoresh. Me stafin. Me stafin në nëzanca. Pa, tjetë edhe nëzanca. Pa, që veç tash? Jo, pritove pak, së bënë. Hej, malësorë, a guzën me shku në zyre drejtorit me gjiru me telefonë? Dhe qa u bu? A guzën da? Po mëre, qa me bu këtë më shë? Nuk që jetë, se është në zonë. Jini ka dënë me më bunë e i fure. A guzën a shkje të tjerë rajtën tjetër? Në bërë që. Qka ka? Ku e mora numrin të amte? A ty në të klasës të ndë ja mora. Qka pëdën? Te ishta mu sëqaru për ato që ka ndodhë me grupen. Unë s'këm faj që ata të kanë qitë. Kërkësh nuk është të faj sotë ju. Edhe dhe ishta mu sëqaru që edhe mund kanë rajtu, mund kanë thonë që kena nevoj për vokaliste, për nga përshtatësh, që si sene. Po kritë në regullë është, u krya jo punë, shumë mirë dhe shumë rahat janë që si janë pjesë ati grupe, ma. E dhanë. E qëka tjetër? Po. Dhe ishta me bo një bashkëpune me ty.
Unë pagu incizimin e krejt. Ko gja mbice, paska. Se s'po kuftojnë? U pune ti me bukon me mu. E, pse kush po do këtë vetja? Shkom se njerë një 2-3 notat muzikës, tani hajde ljëp me bukon me mu. Edhe mu si kalzo kërkuna që ke ljëp me bukashpune me mu. Unë për mirë me nuk, pa. E, që vona? Qaj qika është? Klas me ty? A be. A ne e thërë njëftaj me mu, se pëm pëlqen. Qa, qa më thire? Gjeme do pare se pëm donë. S'kam. Qysh beski? S'kam. A ne mos pa gjithë delvjev për mu? Ki vajo? E, cëvare. Pëlqen, e, posh, e. Se të tjera herë me 10 euro në gjepë. Hej, onë e mojme dëshmu të drejturi që ajtë pjaqë kitë ju në vete posh? Jo, mos tani, mirësht, të fanderit. Pse mori ju ajtë pjaqë kitë i të kërcënoj, hajde të drejturi. Regull është, mos tani. Ska faj, babi, ama së në shkollë si janë atë sigurët. Mire ka babi edhe, po, në regull është, le. Mos si ka tutë është i qajtë bën, Ajsan? Sfar të ullin, mërë. Vesë s'ka nëve për panik, për dënonësime. Së është djali kesh, i mirë është. Nëse të vim pare, unë e mëj me gjithë. Së ndonë. Anë lerit. Okej. Okay. Vesë, ej, mos si galzana e kuna, përsa. Mos tani. Diqysh, unë e polinë anë faj që u shduk. Ka mujtë mi ndodhë në Ajsan. Po jo, ble blerin, se te kur gjë nuk e po asë faj. Ajo t'ka bo t'i keq, jo t'i asojna. Ana shta u duft minajt nga të me një mund me fol me të. Po di, mama. Hajtë se ja bo një qysh. Shme do mirë. Ej, unë e unë ty? Që që ki jamin të bukdosha? Dora. A jenë këtë shkollë të? Pas nga po marë? A jenë fillore, këtë s'ka klasa për mu. Nëse në gozbe të qikan. E të qka e të botë këto? Pe pres mosën në shku bashkë në shpe. Që shte të e prita të a? Ajo po vënu në orë me marë për shkollë se unë po vi pe pres. E, këne ke motër? Erën. Pe pas ke motër në bukur. E, a bashkan të e unë vi të abi motërën? Hm? Kje shosja jam. A i duim baske? Me një kusht. Qka? Që kur dhe e lera me lujtë dhe ajo me neve. Okej, okay, Si që më qofer? Veron, jemi bu me rak për ty. Po bre, e di që shë një bu me rak. Keni menu që jë mdek e keni festu krejt për ikzimi, po do me thonë. Jo, Veron. Krejt jemi bu me rak për ty edhe nana jote është të t'ly. E di, hajt tash, heq më qofer, Blerin. Do me folë, do është më këthy në shkollë. Blerin nuk të një, mo, apo kuptojn nuk të një. Veron, pre, po më vjen shumë mirë që jemi. Blerin, mos mu afro, mos u prek, largo mu mo. Kupta, Veron kupta kërkosh së shtu ta do ashtë keqen. Lerin, hiq mu qofe. Merë vesh, hiq mu qofe. Të qofe sëri, jo. Asnjëherë së shtë vonë, jemi.